Një i mitur përfundoi në prangat e policisë së Shkodrës, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit janë kryer edhe disa procedime penale për shkelje të ligjit. Specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve arrestuan një 17 vjeçar pasi gjatë një kontrolli në automjetin që ai po drejtonte pa leje drejtimi, shërbimet e policisë gjetën një sasi të vogël lëndë të dyshuar cannabis sativa. Lënda narkotike dhe automjeti u sekuestruan si provë materiale. Po ashtu, specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë një 23 vjeçar banues në Tuzë pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dheur. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor referuan materialet në prokurori dhe nisën procedim në gjendje të lirë për disa shtetas. BM 49 vjeç banues në Shkodër pasi gjatë hapjes së derës së automjetit ka dëmtuar letë një 60 vjeçare që po lëvizte me biçikletë, si dhe AG 44 vjeç banues në Shkodër pasi dyshohet se ka humbur kontrollin mbi motomjetin dhe është rrëzuar. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për veprimet mëtejshme.